Speroj dhe tani më lejoni t'ju prezantoj një burr I cili ka qenë përgjegjës për të gjithë këtë. Presidenti 46 I Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Presidenti Clinton më duhet të ndaj tregimin I cili kjo nuk ka qenë një vendim I lehtë siç mund ta paramendoni dhe ne kemi pasur shumë diskutime dhe presidenti Clinton dëshiroi që të sigurojë që Kosova të jetë në shtet dhe natën kur filluan bombardimet më thirrin në mes të natës dhe më tha Madeleine aeroplanet janë nisur, ne po e bëjmë gjën e duhur dhe unë thash po zotëri kryetar, ne po e bëjmë gjën e duhur, ka qenë der gjithherë që të bëni gjën e duhur. Presidenti 42 I Shteteve Bashkuara të Amerikës. Thank you. Faleminderit. Thank you. Faleminderit shumë. Thank you very much. Faleminderit shumë, faleminderit Truly warm welcome. për këtë mikpritje kaq të ngrohtë dhe ju falenderoj gjithashtu zotëri president Asking me to come. që më kërkove që të vi në Kosovë dhe që të bje me juve në këtë ditë kaq të rëndësishme, kryeministër, faleminderit shumë për takimin që patëm dje dhe për punën që ju të dy keni bërë në gjatë 20 viteve të fundit. Presidenti Yahyaga, faleminderit që më takove me të gjithë organizatat e reja jo qeveritare dje. Deputy Assistant Secretary Paul. Zavens, sekretari I Shtetit Palmer, Lancaster, të gjithë misionet diplomatike dhe ushtarake të përfaqësuara këtu dhe president dhe kryeministrat të vendeve fqinje, faleminderit shumë që na bashkangjitët, është një porosi e rëndësishme. Sot dëshiroj të flas kryesisht për të ardhmen. But first, Mirë po pikë së pari, a brief word about the një do të thot rrëfim të shkurtër për të kaluarën. I thank the people of Kosovo. I falenderoj qytetarët e Kosovës Welcome them for për këtë mikpritje dhe për mirësjelljen të mrekullueshme që ma bët mua, familjeve tona dhe Hillarit dhe personave që punojnë në emër tonin për një periudhë të gjatë kohore. Më pëlqen shumë, e dua këtë vend dhe gjithherë do të jetë nderi më I madh në jetën time who have stood with you që të kam qëndruar me juve kundër spastrimit etnik dhe për liri. Shumë mirënjohës jam që jam këtu with many people, me shumë qytetarë që kanë qenë pjesa asaj betejë. Mirë po posaçërisht me sekretaren Madeleine Albright dhe gjithashtu me generalin Wesley Clark. Faleminderit shumë që jeni sot me neve këtu. I have a little poster E kam një poster të vogël do të thot në fotografinë e zyrën time në New York dhe kjo është një poster I cili është në Prishtinë pas fundit të konfliktit dhe ka një fotografi të Madeleine-it dhe të Wesleyt dhe Tony Blairit dhe fotografinë time dhe të gjithë tjerët ishim aty. every single day. Dhe çdo ditë që qëndroj në atë zyre shikoj atë fotografi për t'ja kujtuar vetes se çfarë ka qenë qëllimi kryesor I politikës. Dhe për justifikimin e përdorimit të forcave, I remember the më kujtohen fytyrat of the people I met të qytetarëve kur u takova kur isha këtu para 20 vitesh. at the elementary school. Në shkollën fillore, në Ferizaj, That day I said, a ditë thash, I'd like to say again, dhe dëshiroj të njëjtën gjë ta them edhe sot. 79 days 79 ditë të sulmeve ajrore nga NATO may have won this war, mund ta kenë fituar këtë luftë, but only the por vetëm qytetarët të cilët janë në gjimnaz, që ishin në gjimnazat të ditë dhe qytetarët tjerë të Kosovës
mund ta fitojnë paqen. Para 20 vite më vonë, unë mendoj se keni bërë një punë të mrekullueshme të arritjes së paqes. Unë e di se në kohët të paqes, më e rëndësishmja është që të shqyrtohet se çfarë duhet të bëjmë më tutje. Mund të thëni po kemi bërë edhe mirë po, do vetëm merrni një minutë dhe mendoni. Mbani në mend se para 30 vitesh e ra muri i Berlinit dhe ra bashkimi sovjetik dhe të gjitha konfliktet po binin poshtë. Shumë tjetër shpresuan se do t'jetë kjo kohë mrekullueshme dhe gjithë jemi bërë miq dhe me të gjitha vendet dhe me të gjitha qytetarët dhe për një kohë të gjatë dukej se mund të ndodhë një gjë e tillë. Mirë po, ka vetëm pak fitore apo humbje të cilat janë të përhershme në do të thotë çështjet njerëzore. Ju duhet të ngritni dhe të punoni për atë çfarë ju mendoni se është e rëndësishme. Unë kam dashur që në shekullin 20 të përfundoj si një fitim e si një fush e domethënë derdhës së gjakut dhe urrëties në shekullin 20. Kështu që ne jemi përpjekur që ta ndalim dhunën e Bosnjë. Unë shkova dhe thash në Irlandën Veriore që të bëjmë paqe edhe atje. Mirë, por në fund gjitha ra poshtë pavarësisht se do ta lejonim Kosovën që të vuajnë nga një tjetër pastrim etnik. Gjysa e shtetit ishte e thatë dhe e zbrasë dhe kishte njerëz që thonin ne jemi kaq vend i vogël. Dhe mrekullueshmja e botës moderne është që me të gjitha ndërhyrjet e mediave është një kohë interesante. A i patë dronet këtu kur filluam shërbimin këtu? Unë mendoj që këtu kanë qenë dronë të lajmeve dhe po ingjizonin ushtarët dhe do me thonë, mendoj se do t'i nxirrin armët ushtarët dhe t'i qëllojnë ato, të rrëzojnë ato, është një botë interesante. Mirë, po çfarë nën kupton kjo është që në të të zgjidhet dhe shumë e vogla mund të jetë e madhe nëse ata ngritën dhe qëndrojnë më madhe se vetvetja. Kosova për botën dhe për Shtetet e Bashkuara e NATO-s dhe NATO-n është ngritur në këmbë për diçka më të madhe se sa vetvetja. Kështu që para se të mendoni për gjitha gjërat që duhet i bëni, jeni mirënjohës që një udhëtimin e juaj të vështirë dhe të gjatë këtyre 20 viteve, paqja ka ndihmuar, nuk ka pasur kthim të dhunës etnike sistematike, të vrasjeve, të gjëra djegjes së fshatrave, shkatërimit të institucioneve fetare dhe kulturore. Dhe krediti për këtë i shkon të gjithë qytetarëve të Kosovës, të gjitha etnive, të cilët kanë përzgjedhur çdo ditë. Dhe nuk mos gaboni për këtë se pavarësisht se nëse jemi të ndërgjegjshëm apo vetëm ke filluar ta bëjmë, çdo ditë e vetme ne zgjedhim dhe vendosim nëse dëshirojmë të jetojmë në shpresën e të ardhmës së duhur apo në problemet e keqardhjeve tona dhe mos harroni asnjëherë. Ndërsa mendoni për sfidat që i keni para vetës, dhe unë po them këtë, do të thotë liderëve tuaj aktual, tashmë keni bërë diçka të mrekullueshme dhe shumë të mirë. Ju keni dhënë një brezi të tërë në 20 vitet e para të jetës së tyre dhe paqes.
Tani, NATO kështë qenë një triumf i cili unë mendoj se funksionon më së miri në botë. Bashkëpunimi do me thonë barë kombëtar, General Clark ishte komandant mirë, po ishin 90 demokraci që punojnë së bashku për të shpëtuar jetra dhe për të mbrojtur, vlera dhe për të avansuar paqen dhe lirin. Dhe kështu që do të thotë shekulli më i përgjakshëm në historinë e Evropës, shpresojmë se nuk do të përsëritet, mirë, po më shpresë të se çfarë ka ndodhur këtu, ta mbani mend se çfarë ka ndodhur këtu. Dhe Shtetet e Bashkuara kanë qëndruar dhe kanë qenë pranjohës që 20 vite pavarësisht se çfarë partie ka qenë në shtëpinë e bardhë në pushtet, apo ditën që NATO e siguroi pavarësinë, do me thonë pasorësim George Bushi e njohu pavarësinë e Kosovës. Since then, Që atëherë, you have delivered fair elections. ju do me thonë keni bërë zgjedhje të lira, e keni fuqizuar gjyqësorin dhe jeni do me thonë vetëm një nga 4 kombët në BE, cili po ka rritje ekonomike që nga kriza e 2008-ës dhe për këtë meritoni mirënjohje. Natyrisht se keni punë për të bërë. Shfikoni se çfarë keni përjetuar. Të gjitha institucionet tuaja do të thotë kishin të kërcënuar dhe gjysa e popullit ishte në rrezik, gjithkush kishte dikon që ju kishte vrarë dhe pastaj patëm një krizë financiare botërore apo globale. Dhe në kohët më të mira është një sfidë për të ndërtuar një kond gjithëpërfshirës ku përfitimet ekonomike dhe fuqia e qytetarisë dhe antarësia e shoqërisë civile ndahen dhe janë të barabarta. Kjo është vështirë të arrihet. Dhe kjo çfarë shumë politika në mbar botën po mundohen që ta bëjnë. Që mund të kemi përfitime të përbashkëta të ekonomike dhe a mund të jem pjesë e një shoqërie më të madhe që të ruaj kulturat e mia dhe vlerat e mia dhe fatin tim? A do të jetë një grup i rregulla për të gjithë ne, apo të vazhdojmë me një grup të rregulla për mua dhe një tjetër grup i rregullave për juve? Mirë po, qetëson, ose askush nuk e ka zgjidhur këtë, dhe kjo është puna e politikës në periudhën tonë. Mirë po, çfarë duhet të bëni sot është që të falenderoni Zotin që keni rastin që të argumentoni do të thotë në kuvend dhe të keni në zgjedhje dhe që të argumentoni me njëri tjetrin në treza dhe të në vend të se ta qëlloni njëri tjetrin dhe kështu që falenderoni Zotin që keni mundësi politike që të debatoni këtë në paqe. Look, I believe Shikoni, unë besoj se that a lot of this conflict shumë nga këto konflikte janë të dizajnuar për jo të dizajnuar për të jetuar në barbatën, mirë po për ata që interesën për fëmijëve tyre për të siguruar që të gjithë qytetarët për të kaluar e tyre. Mirë po është vështirë që të ndryshohet. one of our famous Një nga antarët e kongresit i famshëm para një kohe, thënja ti e famshme ka qenë, thënja thënja famshme ti ka qenë, hajde ndryshojmë, mirë po ti filloj pari. Gjithëra është e lehtë për dikën që nuk do të mbaj barën apo rrezikon që të thotë se çfarë duhet të bërë. Kështu që nuk do të them pikërisht çfarë duhet bërë për të kaluar sfidat dhe për të shfrytzuar mundësi që keni parë jashtë. Kjo nuk është puna ime. Është puna juaj. Ju keni luftuar për këtë, ju keni arritur, tani ju jeni ata që duhet ta bëni. when we do this 10 years Kur e kemi bërë këtë pas 10 viteve dhe të sillemi për rreth, unë dëshiroj që t'ju shoh duke festuar dhe duke gëzuar apo kosovarët që kanë arritur një demokraci dhe raste dhe mundësi të mëdha dhe dëshiroj
që do të thotë perëndimi dhe apo e kaluara të jetë një e kaluar apo me një përkujtime e harruar. Shikoni, çdo gjë përfundimisht ka të bëjë me të ardhmen. Unë dëshiroj të dërgoj falënderimet e veçanta misione diplomatike dhe ushtarake të Shteteve të Bashkuara këto dhe të gjitha vendeve tjera. I falenderoj Presidentin Yahyaga për ndërtimin e shoqërisë civile si një gjë shumë të rëndësishme dhe çdo vend në faqet e dheut ka një boshllëk shumë të madh ndërmjet asaj çfarë mund të ofrojë qeveria dhe sekteri privat çfarë mund të prodhojë. Ju nevojitë organizata të qytetarëve që ta mbushin këtë boshllëk. Mirë, po më rëndësishmja që dëshiroj ta them është që 19 vite që kur kam dalur nga shtëpia Bardh, pothuajse që 19 vite, një nga gjëra më të mrekullueshme që më ka ndodhur mua dhe më ka ndodhur për çdo vit, është që më vjen dikush në rrugë në New York dhe nganjëherë në gjysmën e botës, kur jam në një hotel apo në një ashensor, apo në një rast madje, kur isha në dhomë që po darkoja me miqet e mi dhe një kamarier erdhi dhe më pa aty dhe më ra në gjunjë për të më falenderuar. Kjo është një gjë e mrekullueshme. Mirë po. Atë çfarë në fakt me të vërtet dëshiroj është më pëlqen shumë kosovar dhe shqiptar në New York. Unë jam pro migrimit dhe ju mendoj se kemi nevojë për juve. Mirë po, unë dua që çdo person i vetëm i ri në këtë vend që të ketë mundësi të barabarta për të vendosur, për të qëndruar këtu, për të punuar këtu, për të krijuar familje këtu, për të fituar para këtu, për të ndërtuar biznese këtu, për të ndërtuar të ardhmen këtu. Ende vazhdoj të besoj që përparimi është më i rëndësishëm se sa krijimi i pikëve. Asnjëherë kërkush nuk mund të jetë i barabartë në jetë. Dhe mendoj se bashkëpunimi funksionon më mirë se konflikti. Unë mendoj se dallimet tona janë shumë të domethënëse dhe bëjnë jetën tonë më interesante. Mirë po, humaniteti jonë i përbashkët është më i rëndësishëm dhe të gjithë përfaqësuesit e komuniteteve religjioze që janë këtu dhe dëshiroj që ta përfundoj me këtë mendim. T'ju lë këtë përfundim që kundër shancave të vështira qytetarët e Kosovës morën atë çfarë ndodhi para 20 viteve dhe fituan konfliktin. Por ju e fituat paqen. Tani po të gjitha në të gjitha rrugët, të gjitha ju që përshikoni nga drejtarët, ku dëshironi që të arri vendi juaj pas 10 vitesh, në 10 vite tashme? Ka marrë një kuraje të madhe para 20 vitesh që ju të luftoni për jetën e juaj, për shtëpi dhe për fëmijët tuaj. Më pastaj, unë ju thash atyre që kishin luftuar, ka marrë një lloj kuraje tjetër që ti lëshoni armët në tokë, ti dorëzoni armat dhe që ti krijoni lidhjet dhe që të argumentoni me njëri tjetrin dhe diskutoni për dallimet e tuaja haptazi dhe për të menduar për të ardhmen. Do të merr komplet një tjetër lloj kuraje dhe një durim tjetër dhe përballje për të imagjinuar dhe për të ndërtuar të nesërma apo të ardhmen. Mirë po, mënyra më e mirë për ta nderuar ata të cilët të dashurit dhe që i keni humbur është mënyra më e mirë që ta riktheni për këtë paqe të mrekullueshme dhe të vogël të vendit se ku jetojmë. Kështu që sot jeni të lumtur. Zot bekoje qytetarët e Kosovës për atë çfarë jeni, se si do më thonë keni përparuar, mirë po e lu Zotin që t'ju inspiroj, që të mendoni tani më tepër rreth asaj se çfarë akoma mund të arrini së bashku. Zoti ju bekoftë të gjithëve dhe kaloni një ditë e bukur.